Unë kam diçka për ty. Për mu? Po. Unë e di që ti kemë mbush shumë befasia, kështu që krejt për i pres. Po, kam edhe për këto, po fillimisht për ty, po ndoha natë këti. Po ndoha me kështu prej të kaluar, unë, me kalu po, të e bukur e kalumja, aq më tepër, në faktikisht, ku e shohim djelzën, një djelzë tjetër, një djelzë së dërsh nanë, po në faktikisht, në për jullë ka qenë një vojzë, mbi gjitha që djelza unë e qmëj për mënyrën e paraqitjes dhe komunikimit që Petra Shigan edhe kja. Sepse për kur del intervista, në fakt nuk e ka problemi në kur shkafit flet. Edhe djelza gjithmonë ka folë. E shohim djelzat 16 vjeqare. 16 vjeqare? Po, 16 ke qenë. Po, mes Kosova 16, 17. 17 po. Të mes Evropa? Mes Evropa 21, 22. 21, 22. Po. Për mes Kosova 17. E, kështu që, në fakt, ju, po, tek... Mis Evropa, ku? E, tash ku, e, tash ku. Një VHS, për porra, një kaset, o gjithë që aje kaset, ju më shku, e kom bort, që kom hek me bort, po e shohi ma mirë ti të folë, po edhe Petri Bozo, po edhe prezentimi jëtë Mis Evropa. Okej, okay, ta shohi më bashkë. Në famis, trupi minje në Mis Europa 2002, bukurosja Kosovare Gjelza Kolbeti. Ndihem shumë e lumtur sepse më gëzon fakti që për herë të parë do të thotë në këtë spektakël, duke marrë parasysh në spektakle tjera, Kosova për herë të parë parasitet do të thotë si shtet në vete. Dhe më gëzon fakti që jeni pjesëmarrës se unë dhe Gjelda Bunjaku, që atë jeni pjesëmarrës se këtë spektakle jashtë të marrë, do të thotë. Organizimi është i mirë, nivel, një për që thamë drejtën komplit edhe më shumë. Do të thotë, ne gjithë gjë, ne shqiptarët e bëjmë atë që të huaj, do të thotë bëjmë gjëra dhe më madhështore që ne, ne po kur të shikon ata, në mbrëmësi nuk janë gjithë ta më të mirë që ne. Që për mua dhe gjezën është shumë e rëndësishme që të marrim pjesë, sepse duke marrë parasysh problemet tona, situatën politike të këtë në Kosovë, është një aftën që të marrim pjesë, një përsej për këtë konkurentës, ju e që një pa dhe vetë, që shumë isa vajzave nuk e naturale, që që dhe sëtë shumë, më gëzëm fakti që vajza tona, dhe sëtë vajza shqiptare nga Shqipëria dhe nga Makedonia, që dhe një nga Kosova jemi mund të tanë 100% naturale. Drejtusit e në aktivitetit e në mënyrë dhe shantë të këtë drejtusit dhe komitetit gjithar të mështë Europës. Dhe për djelëzën dhe kështë njërë dhe besoj që e meriton një vëmëndë dhe të marë për gjithë background në pozitiv që edhe për shmajderin që kjo temë është ta. Fitoria e një vajzë e Kosovare do të një plus shumë të masë për vajzë e Kosovës në të mes. Edhe besoj që bukurje që ta e që mos ajo Kosovare ta element shumë progresiv, shumë të një për të përfaqësu bukurin e temë që ta e edhe në konkursit një veli qatë që të shmajderin. Yeah.
e shikum bashkë. Shumë interesant, se këtë transmitimi ka bu vetëm RTK-ja, e pa ma len, e tash krej qëto gjirime, këto janë, nuk janë publiku, vetëm Shqipni janë publiku, në 2002-ën edhe qaj, që ato po tham, mu ki bo ma zise FBI. ja, fuck, jo. Ki në arkivën të unë, është... Po, unë e ka në arkivën të emë, po te ku e gjete, në arkivën të emë edhe është, asë nuk e, shumë ku nuk e kom pa. Unë e këtë kasete kom pa në 2002-ën, edhe mo nuk e kom pa. Qërët, e ki njerës të shpisë? Po, jo, po, njerës shpisë, po. Po, mame, pedin dhe qëpës. Që jemi në kontakt. E bukur kje pjesë, dhe Pietri Poldi me të ratë... Shumë interesante, ishën ato pjesë gjatë provave, kër kemi qenë, dhe pasaj e pjesa e fundit shpërblimet, kër e nda. Të përherë parë, Kosova është përfaqësu si shtetën vetë, edhe kemi pasë shumë probleme, sepse patën qenë edhe disa zana nga Serbia, qysh me konkuru Kosova. Pasaj të nesërmit na i kemi bo valigjet gati që mu këthyën, për është në bajtë edhe një mbledhje, ku ka marrë pjesë edhe në atyllat në mbledhje, edhe këmë thonë, Kosova e ka shtetë kufit e veta, ka policinë e vetë, ka trupat mbrojtëse, gjitha hinin në Google të ke funit, edhe shikani nëse nuk kemi shtetë, atëheron e për marrë valigjet edhe për ljargona. Asë 24 orë nuk ka shku, organizatori kryesor, se është në bajtë në Poloni, ka thonë që Kosova duhet me vazhdo. Edhe kemi vazhdu pa problem. Edhe keni vazhdu dy djelzat, po ti faktikisht edhe me qenë mesin e krejtë qytetet dhe trupi maj mirë mu i prezirinat. Po, është zgjedhë Miss Body of Europe, po në automatikisht masin për sponsorit generale kom fitu një kontrat me shku në Milano, pa të më shku në vitin 2003, pa tërë s'ka pas së rjetët sociale atë. Me publiku. I kemi bo gjitha ato fatët, kam pënu një ko për Linea Sprint, një agencian një afti mirë për bikini, por kontratën nuk e kom vazhdu, përshka këse kushtet tjera nuk më kam pëlqy. Kushtet tjera kanë qenë paka shumë që me dvalja shvetës, sepse gjithmonë, sidomos në atë ko, po dhe në këtë ko, po për bikini e këto kërkohën që vajzat më intervenu në disa pjesë, pëdin, që është normale, që mu, sidomos për atë ko, mu ka dukë absurde. Absurde, këmë thonë, po mi zgjedh një vijat më të mira trupit, e po dëni diçka me bon, dhe me thonë, ka qenë puna kontratën, po e vazhdojmë kështo, por me bon një operacion të vogël, e dhe me thonë, prekja gjokësit e këto, këmë thonë, nuk është shans. Edhe, jam largu. Këmë qenë shumë e rej, po... Si kirapish më nësta? Jo, absolutisht, jo. Absolutisht.